Pas përpjekjes për ta vrarë atë, ish presidenti amerikan Donald Trump tha se ka rishkruar plotësisht fjalimin që do të mbajë në konventën e Partisë Republikane. Në vend që të kritikoj presidentin aktual Joe Biden, ai tha se do të përçojë mesazhe uniteti. Do të jetë një fjalim krejt ndryshe. Kjo është një mundësi për të bashkuar vendin dhe mua më është dhënë kjo mundësi, tha Trump për gazetën Washington Examiner. Trump mbreti në shtetin e Wisconsinit, ku nga sot deri më 18 korrik do të zhvilloj punimet konventa e Partisë Republikane. Në këtë event, Trumpit pritet i konfirmohet nominimi i partisë si kandidat presidencial në zgjedhjet e 5 nëntorit. Ai do të mbaj fjalimin të enjtën. Pritet po ashtu që edhe të bëjë të ditur se kush do të jetë kandidati për zëvendësin e tij. Duke folur për gazetën Washington Examiner, Trump thanë se provat për atë që ndodhi në Pensilvani po mblidhen. Energjia që vinte nga njerëzit atje në atë moment është e vështirë të përshkruash se si ndihej, por e dija se bota po shikonte. E dija që historia do ta gjykojë këtë dhe e dija se duhej t'ua bëja të ditur të gjithëve se jam mirë, tha Trump. Në zgjedhjet e nëntorit, Donald Trump pritet të garojë kundër presidentit aktual Joe Biden. Ky i fundit në një fjalim nga zyra ovale të dielën në mbrëmje, bëri po ashtu thirrje për unitet kombëtar. Në Shtetet e Bashkuara të Amerikës ne i zgjidhim mosmarrveshjet në kutitë e votimit dhe jo me plumba, tha Biden, duke shtuar se urrejtja nuk duhet të ketë vend në SBA.